Domethënë, si mundet, pa ju dridhur qerpiku, me çfarë pafytyrësie ose paaftësie ose padijenie, ose, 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 mundet një ministër të japi një lajm që s'është i vërtetë, pra të mashtrojë publikun? Pra, deri të premten, ministri Gogu mund të kishte pritur për të dhënë atë lajmin e mirë që, në fakt, të gjithë e presim. Ndaj, ministri Gogu, që shpërndan lajme krejt të pavërteta, për t'i dhënë Edi Ramës një meritë që nuk e meriton, pavarësisht se ne si opozitë miratuam edhe rezolutën për të shprehur vullnetin tonë, si mundet që të mashtrojë publikun, të dalë të kërkojë falje dhe të thotë që ka qenë lajm i gënjeshtërt ai? Të gjitha institucionet e pavarura të drejtësisë punonin që shteti shqiptar të progresonte dhe çonte 8000 faqet, më vjen keq që ju keni kontribuar në 8000 akuza të ngecjes së procesit. Si ka mundësi që smira juaj politike, smira juaj politike ndaj progresit të një shoqërie të tërë, sepse jeni i vetmi formacion shoqëror që shkoni mbrapa, sepse shkoni 30 vjet, 36 vjet mbrapa dhe jeni i vetmi formacion shoqëror që nuk pasqyroni progresin e Shqipërisë drejt standardeve europiane?